Kristale Ivezaj Rama është gruaja e kryetarit të Prishtinës, Përparim Rama. Ajo është themeluese edhe Balkan Artists, i cili është një burim novator i artit me bazë në Londër, galeri pop-up dhe platform online, e cila promovon dhe mbështet artistët nga rajoni më i gjerë i Balkanit. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Ivezaj Rama është gjithashtu nismëtare e Even Walls Have Ears, një projekt i pavarur që ndan tregimet e dorës së parë të diktaturës së Shqipërisë nga vitet 1944-1991, që lidh brezat përmes tregimit dhe artit. Ajo ka një njohje në komunitetin shqiptar në Londër dhe ka pasur rastin të njihet nga afër edhe me artiste shqiptare me renome botërore, Dua Lipa. Çifti janë prindër të tre fëmijëve, Arës, Tigrit dhe Bronit. Ata jetojnë familjarisht në Londër të Mbretërisë së Bashkuar. Theksojmë se zonja Kristale ka përkrahur vazhdimisht Përparim Ramën. Ajo është parë thuajse në çdo paraqitje të tij. Në anën tjetër ai ka falendëruar bashkëshortën për kujdesin ndaj fëmijëve gjatë kohës sa ky ishte i zënë në fushatë. Rama fitoren e tij e ka përmbyllur duke i dhënë një puthje në buzë bashkëshortes, e cila u cilësua edhe si puthje e fitores.